Shqiptarit 32 vjeçar kishte shkuar në Amerikë në vitin 1999 dhe ka falendëruar ish presidentin Amerikan për atë që ka bërë në Kosovë. Clinton është emocionuar nga historia e tij dhe është përlotur. Bill Clinton është një hero në Kosovë. Ai njihet si shpëtimtari i popullit në Kosovë dhe ka qenë gjithmonë i dashur dhe i adhuruar nga shqiptarët. Ish presidenti Shubas dhe Hillary Clinton ishit duke darkuar në restorantin Sea Fire Grill në New York, dhe derisa po drekoni një kamarier i cili ishte shqiptar, i ka rënë në gjunjë dhe i ka thënë: "Dua të falenderoj shumë, po të mos ishe ti, nuk do të isha i gjallë sot." Shqiptari kishte treguar një histori pikëlluese. Ai ka thënë se është një emigrant derisa është larguar nga Kosova në moshën 16 vjeçare, derisa nuk po e dinte ku po shkonte. Po ashtu, shqiptari ka treguar Clintonit se si baba i tij dhe anëtarët e familjes ishin torturuar gjatë luftës. Shqiptari 32 vjeçar kishte shkuar në Amerikë në vitin 1999 dhe ka falendëruar ish presidentin amerikan për atë që ka bërë për Kosovën. Kamarieri ndihet i friksuar duke pasur parasysh klimën aktuale mbi emigracionin në SBA dhe nuk ka dashur që të publikohet emri ose fotoja e tij.